Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta ka marrë pjesë të shtunën e djeshme në Konventën e Lëvizjes Rinore për Integrim të Kavajës. Gjatë fjalës së tij para të rinjve Kavajës, Meta ka deklaruar se rinia Kavajës e mbështet Lëvizjen Socialiste për Integrim sepse LSI ka një plan të qartë për punësimin e të rinjve dhe të rejave në Kavajë dhe në të gjithë Shqipërinë. Unë jam i bindur se rinia e Kavajës e mbështet Lëvizjen Socialiste për Integrim sepse Lëvizja Socialiste për Integrim ka një plan të qartë për punësimin e të rinjve dhe të rejave në Kavajë dhe në të gjithë Shqipërinë. Sepse të gjitha politikat e Lëvizjes Socialiste për Integrim, të gjitha prioritetet e saj bashkohen në një prioritet kyç, që është punësimi, punësimi dhe përsëri punësimi. Me ta thënë se Lëvizja Socialiste për Integrim është forca më e përkushtuar për çuar përpara projektin e një kavaje të vërtet europiane, jo me fjalë, por me vepra.